Tanimi gjërësish zhvillimet kryesore që prej orës 11 gjykata e apelit ka nisur shqyrtimin e çështjes përkatësisë vulës Partisë Demokratike mes Sali Berishës apo Enkele Dalibeajt. Pasi ka dëgjuar pretendimet, trupa gjykuese ka vendosur të trajtojë çështjen në themel. Seanca sapo ka përfunduar dhe kolegja Klodiana Lala na njeh me vendimin e gjykatës. Klodi, përshëndetje. Ermala, po vjen ta përshëndetjen ti. Përshëndetje Ina, gjykata e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm sapo është tërhequr në dhomën e këshillimit për të shpallur vendimin në lidhje me vulën e Partisë Demokratike. Pra do të vendosë kujt do t'i përkasë vula dhe drejtimi i Partisë Demokratike. Ivi Kaso, i cili përfaqëson dhe është përfaqësues i gjori komisionit të rithemelimit në përfundim të gjitha pretendimeve të tij, kërkoi gjykatës së apelit mospranimin e ankimit të bërë nga Enkelejt Alibej, i cili po drejton si nënkryetar Partisë Demokratike. Përderisa sipas tij Enkelejt Alibej nuk legjitimohet për të bërë këtë ankim në gjykatën e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm, ose në alternativë, tha zoti Kaso, të pushoj ankimimin si të pavazuar në ligj dhe në prova. Ndërkohë, Indrit Sefa, përfaqësues ligjor i zotit Alibej, që ka vënë në lëvizje gjykatën e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm, kërkoi prishjen e vendimit të gjykatësit Agron Zhukri, i cili njohu kuvendin e 11 dhjetorit 2020 dhe pushimin e çështjes, ose në alternativ i kërkoi gjykatës prishjen e vendimit dhe kthimin e çështjes për rigjykim në gjykatën e shkallës së parë. Në seancën e gjatë, në fakt duhet të thënë që ka nisur në orën 11, të dyja palët janë përplasur fort në argumenta. Nga njëra anë janë përfaqësuesit ligjor të zotit Alibeja, të cilët kërkojnë që gjykata e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm ta pushojë këtë çështje me arsyetimin se komisioni i rithemelimit nuk është një institucion që është krijuar në bazë të statutit të Partisë Demokratike dhe të gjitha vendimet e kuvendit të 11 dhjetorit kanë dalë në shkelje të këtij statuti, dhe nga ana tjetër janë përfaqësuesit të ligjor të komisionit të rithemelimit që kërkojnë mospranimin e ankimit, sepse sipas tyre Enkelejt Alibejaj nuk legjitimohet për ta vënë në lëvizje gjykatën e apelit. I gjithë konflikti mes dy grupimeve në Partinë Demokratike ka nisur pas vendimit të gjyqtarit Agron Zhukri, pra të gjykatës së shkallës së parë Tiranë, i cili vendosi të pasqyrojë të gjitha vendimet e marra në kuvendin e 11 dhjetorit, kuvend i cili shkarkoi nga detyra kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, të gjithë nënkryetarët, sekretarin e përgjithshëm, dhe mori një sër vendimesh të tjera. Ndërkohë që pas largimit të Lulzim Bashës si kryetari i Partisë Demokratike, pra dorëheqjes së tij, të gjitha atributet përmes një autorizimi të firmosur nga zoti Basha i kaluan Enkelejt Alibejajt, por që komisioni i rithemelimit nuk e njeh atë dhe për këtë arsye zhvilloi zgjedhje dhe solli në krye të Partisë Demokratike zotin Sali Berisha, i cili aktualisht derisa ky vendim të dalë do të jetë në këtë funksion dhe gjithçka do të varet nga vendimi që do të marrë trupa gjykuese, e cila është tërhequr në dhomën e këshillimit, por nuk caktoi një orar se kur do të dalë për ta shpallë këtë vendim që do të vendosë në therë për leadershipin e Partisë Demokratike dhe do të zgjidhë konfliktin e lindur brenda opozitës.